Kandidatet e Partisë Demokratike për qarkun Tibër, Dhurata Çupi e Kreshnik Çollaku zhvillojnë një takim elektoral me Grat Matjane. Kryetarja e Lidhjes Demokratike të Forumit të Gruas për Bashkinë MAT, Dea Kaziu, tha se fuqia gruas sjell ndryshimin e shumë pritur. Mungesa e shpresës, largimi i të rinjve, keqeverisja na bën ne për të bërë të gjithë bashkë për të luftuar këtë të keqen të madhe që ka kapluar vendin. Kam besim që gratë demokrate do t'i thonë stop kësaj së keqe të madhe. Kryetari i Partisë Demokratike Dega MAT Arjan Lika vlersoi pjesëmarrjen e angazhimit e gruas në këtë garë elektorale. Kemi bërë shumë takime këto ditë, nga njëri fshat në tjetrin, dhe nuk kemi lënë asnjë derë pa trokitur dhe nuk kemi lënë asnjë vend pa shkelur si asnjëherë tjetër në këtë fushat. Gjatë kësaj fushate keni qënë jashtë zakonisht një forcë e madhe që na keni dhënë ne gjatë kësaj fushate. Dhe ne, pa ju, nuk do ishim këtu sot me një forcë kaq të fuqishme që ju e transmetoni kudo ku ju jeni. Në fjalën e saj, kandidatja Dhurata Çupi tha se kjo pjesëmarrje tregon se gruaja është një forcë e madhe dhe nga ajo lëviz gjithçka. Kam thënë gjithmonë në krenari që jam Matjane, por krenare që jam përfaqësuese e zonjave të nderuara të Matit e kam thënë edhe në krenari. Pjesëmarrja juaj këtu tregon shumë. Pjesëmarrja e zonjave dhe të rinjve ka qenë në fakt shokullim më i mirë i kësaj fushate në të gjithë Shqipërinë, por edhe në Mat. Në çdo fshat që kemi qenë, në çdo takim që kemi qenë, jo vetëm unë, zoti Çollaku dhe zoti Arjan, por në çdo takim gratë kanë qenë pjesëmarrëse në bashkëbisedim. Dhe kjo ka qenë një gjë shumë e rëndësishme, sepse gruaja, kur lëviz gruaja, kur jep shembullin gruaja, lëviz shoqëria, lëviz familja dhe ka një ndryshim theksuar. Dhe ndryshimi shikohet te ju. Ndryshimi shikohet te kjo sallë plot, ndryshimi shikohet te të gjitha takimet që ne kemi organizuar. Kandidati i Partisë Demokratike Kreshnik Çollaku ju kërkoi grave dhe nënave të pranishme në këtë takim, të ftojnë kudo që njohin dhe të dalin ditën e diel e të votojnë masivisht ndryshimin. Profeti, një ndër profetat e Zotit, ka thënë se parajsa ndodhet në këmbët e nënës. Dhe nuk ka asgjë të mirë në jetë që kryhet pa bekimin e nënës. Unë këtë e bëj çdo herë kur dal nga shtëpia, nuk dal të kryej një punë të mirë apo në një gjë të rëndësishme pa e marrë bekimin e nënës. Të gjitha ju në këtë rrugtimin tonë të vështirë, jo të lehtë, kur përcjellni vëllezërit, djemt, vajzat, bashortët që angazhohen në këtë betejë, e cila është nuk është vetëm e jona, por është e gjithëve, por sigurisht ne na ka caktuar koha mbase fati, historia, të jemi në mes. Mos harroni të na jepni dhe t'ju jepni fëmijëve, djemve, burrave, vëllezërve tuaj këtë bekim çdo mëngjes. Sepse është vërtet forca më e madhe që një njeri merr në jetë dhe është ajo forcë hyjnore mbase që ka mundësi të ta japi nëna dhe vetëm nëna, me të cilën çdo kush arrin me sukses të realizojë një mision të drejtë, një mision tek i cili i beson. Ju lutemi na jepni bekimin dhe mbështetjen tuaj, sepse është jetik i rëndësishëm për këtë betejë që kemi ne, që e ka Mati dhe që e ka gjithë Shqipëria. Në datën 25, ju lutem, bashkë me bekimin, kërkoni çdo kujt të dalit votoj, të dalit shkoj të hedhi votën. Vota juaj ka për të qenë sigur, vota juaj nuk do preket, askush nuk do guxojë të deformojë votën këtë radhë, nëse votën, nëse njerëzit dalin, njerëzit shkojnë hedhin votën, ne do të kemi 92 të dytë.